بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيقول الله عز وجل في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. Falënderojmë Allahun fuqiplot. Salatu dhe selam i çojmë pejgamberit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokut tij dhe gjithë besimtarëve musliman. Ligjëratën e kaluar, xhumën e kaluar, folëm për një prej mundësive shumë të forta të besimtarëve, është që ata të jenë të bashkuar, të jenë me qëllim të njëjtë, që Islami të ngadhnjej, Islami të fitoj, që Islami të ketë vendin aty ku duhet me pas. Vërtet Islami si fe që ka arë për të rregulluar gjitha problemet njerëzore, pa më parasysh se në çfarë kohë dhe çfarë vendi ndodhin ato, nuk e ka sot vendin e merituar që duhet ta ketë. Kjo jo për shkak të fajit të jo muslimanëve, të cilët punojnë ata që Islami mos jetë aty, po kjo për fajin tonë të muslimanëve, të cilët ne Islamin si fe e numrojmë, e zojmë që ishte dorës dytë apo tretës dorë, jo dorës parë. Dorës parë është fjala që çdo gjë që punojmë na ta këshirim në suaza Islame si është. E nëse kjo nuk ndodhë të ankohen, atërë vërtet kemi situatën e cila është paranesh prezente. Kjo nuk o vetëm prezente të gjematit të populli, kjo është edhe të paria fetare, të hoxalarët, qofshin vendin tonë, qofshin botë ku do koftë, të cilët për interesat dhe veta, qofë personale apo të tjera që mund t'i këtë njëri, ka bërë që Islami të jetë pjesë e dorës së dytë, jo e dorës së parë, absolut. Ata të cilët e paraqesin Islamin në popull, në xhamat, ata që kanë ndjekës të madhe, mas veti ja ngojnë fjalën, ja lexojnë librin, mua ata në momentin ku duhet të deklarohen se janë pro Islamit, edhe vetveten e vet e qesin poshtë nga dhënia e Islamit dhe muslimanët, jo. Në atë pikë ata nalën, ata veten e qesin përpara, e masane në kujti vjen e rendi muslimanëve dhe Islamit. E kjo është halli sot i besimtarëve muslimanëve, cilët Islamit nuk ja japin vendin e merituar që Allahu fuqiplot atë na e ka dërgu zgjidhjet e gjitha problemeve që ne mund t'i kemi në jetë, në përditshmëri, edhe ne ta bëjmë një jetë shumë normale në mesin e besimtarëve muslimanëve. Por jo, na jemi ata mushkaktarët kryesor, të cilët e kemi bërë dhe bëjmë që Islami mos jetë në ranglistën e parë sistemeve që i zgjedh problemet. Po, në libër e lexojmë. Në libër e lexojmë, kanë shkruajt njerëzit, kanë shkruajt filozofët, kanë shkruajt ulemaja, kanë shkruajt njerëz të cilët asë janë musliman, kanë folë për Islamin se është zgjidhja e tana problemeve. Po ama, atë Islam duhet ta ngjallë dikush që është pjesëtari i saj. Ai është muslimani. Islami nuk mund ta ngjalle një jo musliman. S'mund ta ngjalle një musliman. S'mund ta bëj ai një gjë të tillë. Ne po dëgjojmë në shumë vende në botë, sot po dëgjojmë, nuk janë muslimane, s'kan bën me Islam hiç, por për të arritur interesin e popullit vet, ai si shembull ja ka ndaluar alkoolin,
nuk ka me pi alkohol. O kët. Ju ta vëmë si më kon me sheriat. Ai jetë kanë alu bastoret, ja kanë alu kumarin me lut haptazi, kazino ti kanë mbyll krejt. Pse? Probleme po bën familjet vet. Do thotë tamam ki ka bu me islam. Po ama në pjesë tjera të islamit ai nuk e interesuar sepse nuk e zën diçka shumë tragjike sepse nuk ka prishje top. Sipas ti, kurse sipas muslimanëve, islami duhet merre si tërsi për ta realizuar qëllimin e çdo njeriu i cili synon që ai të ketë një jetë normale. E Allahu thënë Kur'an, "El-yawma akmaltu lakum dinakum un fasad e plotsova për juve fen tuaj. Vatmamtu aleikum ni'mati, plotsova për juve dhuntin time ndaj juve, edhe waraditu lakum al-islam dina, dhe jam i kënaqur me juve që ju ta keni fe vetëm islamin." Ky është ajet kuranor që Allahu fuqi plot foli me të në ditën më të madhe që ka mund me qenë dikush prezent në ditën e Arafatit, a ditë ku u konë edhe Haxhul Akbar, u konë edhe ditë e Xhumës e premte, i ka zbrit kjo ajet kuranor për nga mbejt e lesratu sram duke e bërë haxhin. Dë thotë, për të lajmru gjithë popullatën mbar njerëzore, më përgjësi, në veçanti islame, që feja Allahut është e plotësuar, edhe kur thotë Allahu është e plotësuar, mos mendo që në to ka mangësi diçka, ka me diçka e pa plotësuar. Kur flasim për krijuesin, kur flasim për Allahun fuqiplot, je duke fol për atë i cili din çdo hollësi në mesin e krijesave, edhe sjell vendimin më drejt të mundshëm, edhe ai ka thonë, tha unë e plotësova. Unë tha e kreva një metin tëm. S'keni që ka lip një dhënti ma të mëdhaja se sa këtë që e bëra unë për juve. Allahu fuqi plot, po garanton që e ka plotësu, e ka kry fejën ton, edhe nuk keti nevoj me mendu që ka mbet diçka pa kry. Edhe kjo ishte prezente në mesin e muslimanve për shekuj e shekuj të tërë, deri sa erdhi brezi i muslimanve të cilët fillun me unda me zveti shkaku i gjuhës, fillun me unda me zveti shkaku i kombit, fillun me unda me zveti shkaku i pasurijës, fillun me unda me zveti shkaku i mos marveshjeve shumë të imta të kësaj dynjaje, edhe e sakrifikuan atë më të lartën që është shëriatin islam, ligjin islam, duke humbë shtetin islam. Për atë edhe sa do që ne të fajsojmë fuqi tjera të cilët kanë punu që të humbët ky shëriat i Zotit, aq më tepër i takon përgjësia atyre të cilët kanë punu që vërtet islami të jetë në këtë deregje i ndarë. Ne edhe haptës e kemi thonë në gjami, njerëzit të cilët më shumë të kanë kontribu që të humbet shteti islam, kanë qenë mu vendet islame, ato të fuqishme, të mëdhaja, me popullatë shumë, jo vendet tonë, këtë janë të vogla. Vendet arabe kanë qenë një prej faktore më të lartë, fuqishëm, që shteti islam, sultanati islam, i udhëheqje prej Osmanlive, të humbe fuqinë e vetë edhe të shkatërohet. Kanë bërë investimet në aja pse ta bëjmë në një shtetë tonin, ta bëjmë në një shtetë të cili do të ndahet si do të dojmë na. A vërtet e nuk ndahet si ka ndasht atë, po ndahet si ka ndasht a i qetri masanena që i ka që i ka një mukta. Pse? E kanë zonë islamin të dorës dytë, dorës, ma dorës 4, dorës 5, dorës 2, së konë heqë. Interesi i ty në konë që të bëje një shtetë kishe në emën të një populli arab që s'ka egzistu kur më herët, s'ka egzistu heq më herët. Populli arab ka egzistu, po këto shtete që i kemi sot s'ka në egzistu kur më herët. I ka ndohë qëtërkush e ka në emënët, edhe i ka ndohë me vizor, këshirë në artën në shtetet arabe, me vizor janë ndame, nuk janë ndame me rjeljef geografika, po me diçka që në përgjësi ndahen në shtetet,
janë ndamë me vizor deri këtu është ajo që kënena është e tjetrit. E ku na është? Po ajo arab, ajo musliman, ajo çaj gjuhë ka. Pse mos ka ai çetër nacionalitet ajo ajo sikë. Po dikush çetër dëshiron ta mbjellët e ti se ju jeni të përçar. Ju jeni kona me arab përçar, po si keni vërejtë, interesant. Çysh se kishni vërejtë që ju s'jeni njëjtë arab. Çysh se kishni vërejtë që ju muslimanët nuk jeni nisoj. Po nuk jemi të nisoj. Po Allahu ka thënë Kur'an që ju nuk jeni nisoj. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar tha Allahu prej një çifti. Pastaj ju shumuam juve, edhe ju bën numër të madh, edhe ju ndam në fise. Ju ndam në fise dhe në popuj, që të njihni li ta'rafu, që të njihni njëri mes njëri tjetrit. Inna akramakum indallahi atqakum. Më smiri prej jush është ai i cili më shumë ti fregohet Zotit. S'ka dallim këtu. Këtë janë nisaj. E masana i ku jet vend islamit jet mu atëher kur neve mës pak që neve na pengon në interesat tona. Në interesat tona kur na pengon mës pak islamit, na atëher i lojmë ati ja fësir me ardhë e ja bëjrumë se tash ti e ke vendin me ardhë. Tash islamin ka vendin me ardhë edhe ne të ta fusim islamin tash gëtkose, tash neve nuk na pengon islamin. Ma herët nuk bëjke me ardhë islamin edhe ma vonë edhe nuk ban me ardhë edhe fejë të cilën mund të ahekim e të andojmë kur dojmë vetë. Dikush, islamin e konsideron si një kilë orez, si një kilë kryp, si një kilë shqiqer, që e blenë dugoj edhe matë në vagë, a matë kilën, nuk e hebë kilogram. A nuk e hebë kilogram. E le gjithë ma pak e le, nuk e le kur ma shumë. Edhe e mbat se herë që e hargjohet. Islami është interesi jo të fundit edhe i pari. Islami duhet jetë e muslimani pikësinimi kryesor që a i të mbahet me të e absolut nuk guxon a i tjetë që të zaje vendin e njerëzve ku ata vërtet i lajnë hapsirë sendeve të cilat mund apo detyrimisht duhet largohen prej jetës muslimanit, nuk duhet jenë prezente aq me rëndësi sa që i bëhet sot njerëzve në përgjithësi në botë. Këtë po e vremë edhe ne sot, ku do kofë në mesin e muslimanve në botë, ku një gjë kemi të përbashkë këto ditë është muaj Ramazanit. Në Ramazan këtë botë islame ka Ramazan, po a një nojnë se një nojnë e dishka qëtër është, po të përbash të kemi qëta, Ramazan e kemi të përbash, krejt, aty ku falet namazë, aty e kemi të përbash, gjëra tjera, nuk e kemi të përbash të asë pak heqë. A feja është një? Allah tha, unë tha për juve, sa të plëcova feja në time, nuk ka mangësi në ta, mas mena që është si një argati joti, të cilin i ke thonë, shko bëne filan punën, mas gjësore dush me shku me për cilën brapa. Sepse për ndryshe, aje kalon mangut, në kësan e kalon. Dush me shku me për cilë. A e kalon në kësan, mangët e kalon. Allahus kalon mangët. Po, nëse ti e vren që islami në kësë zgjidhje problemeve tua, atëherë vërtet, a i nuk mund të jetë zgjidhje e problemeve tua. Me fjallë qira, nëse ne islami nuk e shohim si a i është i vetmi shpëtim për ne si musliman, atër kush dhe të avreje përveç neve? Kush dhe të avreje? E humbim fuqin, s'kemi mundësi t'i përbalojmë edhe sendet më të imta, më të vogle s'kemi mundësi t'i përbalojmë, sepse njerëzit e numrojnë islamin, muslimanat e numrojnë islamin diçka e cila e zënë vendin e një diçka e të pamerituar. Pejgamberi sa më thanë një hadith, dhaqa al iman man radhiya billahi rabban wa bil islam dinan muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Tha e ka shiju ambëlsin e imanit ai i cili është i kënaqur me Allahun për Zot, me Islamin për fe dhe me Muhammedin alayhi salatu wasalam me dërguar dhe pejgamber. E ka ndëj lezetin e imanit, kënaqësinë e imanit, po e përsërisim, ai i cili
është i kinaqur me Allahun për Zot, me Islamin për fe, Muhammedin alayhisalatu wasalam pejgamber. Vjen dita sikur e kjo e sodit, është marrë të kishmi lut pak xhamatin me plotsu safin, pak ngushoni pak safin xhamat. Plotsoni safin. Vjen dita si kjo e sotit që jemi të bunë e sot për një adhërim të veçantë ndaj Zotit, faljes së xhumas. Vjen dita shumë shpejt ku njeriu do ta lëshojnë në dhe, do ta lëshojnë në varr. Dhe kanë më lënë në vet. Që atyre kanë më lënë në vet. Ma më po thonë kështu. Kanë më lënë në vet, kanë më lënë në vet në varr. Edhe pejgamberi Islam tha tri pyetjeve thasni ikni asnjëni. Tri pyetjeve suni ikni asnjëni. Tha vin me lajket e pyesin kush është Zoti jot? Kush është feja jote? Kush është pejgamberi jot? A i cili e ka ditë këtë, je përgjigje, feja ime është Islami, Zoti im është Allahu, pejgamberi im është Muhammed dhe sallallahu alajhi wasallam. E po ata që nuk janë kanë të kënaqur me këto në jetë, s'kan punu bash ashtu si e feja, ata thojnë pejgamberi sa më tha thonë, ah, kam dëgju që thojnë Allahu, kështu përgjigjet, kam dëgju që thojnë Allahu. E pasanej, me laqit e godasin ata, a qëfort e godasin, sa që tha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, britmën e ti e një në gjdo gjë që janë tokë në qilë përveç insanit, britmën e ti. Në vërtet, ato në me laqit që janë të nagodit edhe pis gjalli, po dikush qetra të nagodit, e neve po nga vajme nësimi duke e pa, sepse kemi thonë që zgjidhje e problemeve tua tona është dikush tjetër përveç Islamit. Ma mirë është ajo përveç Islamit. Se janë do ligje që kanë qitë njërë shkollum, ata kanë rri larg, edhe kanë qitë ligje të cilat ne ma mirë është mi përmbajt atyne se sa ligje që ka pru Zotit. Po ku me majtë ligjen e Zotit njeri me bu me vjell mi opredora? Ku me majtë ligjen e Zotit njerëzit mos me pi alkohol? Ku me majtë ligjin e Zotit njëri që i banë drogë duhet me mbyt ato? Me ligjë sa Allahot, me shëriat Zotit. Jave, kjo ligjë njëve në fëna duhet. E kemi një matë letë. Cile ma i letë? Ajë që kemi nësat. Kjo ma i letë. Shumë i letë. Për atë dhe kemi punë kash letë. Letë, shumë. Shumë letë i kemi punë. Po ama, ratia që jep islami, që jep shëriati islamit, është një rati që askush nuk ta garanton përveç islamit. Sa që tha pejgamberi alayhisalatu wasalam, ka me ardh dita, vallahi tha, njeriu prej Mekës, ka munis, edhe ka me shku në fund Jemenit, edhe ka munis njeri prej Mekës, ka me shku në Siri, gruja vetë tha, kur kusht ta s'ka me ngucë. Kur kusht ta s'ka me ngucë. Sot, nëse si ki një mjështarë mas veti, musën ishë në Siri me shku, heqë musën esë, se e pedim shatë të ndodhë, edhe ku mundi ta pështon bile. Sot, gruaja nuk guxon prej shtëpisë me dal vet, e martuar, edhe tana këtu nuk guxon me dal vet, pa përcjellën e dikujt se del dikushi i fishllon asaj, del dikushi e ngucë ato atje. E tha pejgamberi sam, ka me ardha e ditë, a thua e kanë pa? E kanë pas muslimanët këtë ditë kur ka shku gruaja prej Mekës, ka shku në Jemen, veç vet ka shku, kur kushi se kanë ngucë. A para islamit, sa ka qak që i konë rrugë, sa njerëzin vra, ju ka marë pasunia, e shkamas kanë ba, erdi islamit dhe pru në këtë rati. Pse? Se kriminelli nuk ka vend në burgë. Kriminelli duhet mja këthy me të njëtjen formë. Edhe u krytë. Kjo është drejtësi, nuk ka mshirë për të. E nëse të shirojnë pastaj me bëj një liqë qëtër, atër ndodhë ajo që është sot botë, qka vjen, ka vdek baba, duhet me da pasunien. Qysh me da pasunie tash? A thu qysh e jef? Qysh e jef? Qysh e ka dhon menja insanit njeriu të thu me nda pasunien? A thu a i bje koshijës dishka? A thu a i bje babës të ti nëse e ka po e kalon mas? Apo i bje veç prind, veç e vlad vet vet? Ja, yeah, babës nuk i bje kurqa. I bje e vlad vet vet, edhe ndajnë ato për gjysëm, apo e ndajnë më varsish me përqindjit saktuar se sa janë mas, edhe tjerëve të cilët jënë konë rëthi, jënë mënu për të, ata nuk kanë kuni farisën tëtë. Për atë dhe një prej djetarëve musliman u taku prej njerëzve cilët
ka qenë njëni prej shkruzve të ligjit të trashëgimis në Amerikë. Edhe kur u taku me të, tha, a ka mundësi, tha, më tregu, tha, si e keni, tha, ju ligjin e trashëgimis në Amerikë të rregulluar? Mirë, si në Amerikë, mo, kini një, si në Amerikë? Tha, 7 volume, 7 libra të mëdha, 7 libra të mëdha, se si ndahet pasuria. Po, para si çka është? Tha, në Islam, tha, na e kemi me 2 ajete Kuranit. Në Islam, në Kuran, me 2 ajete të Kuranit e kemi. Edhe atë shumë e drejt e ndame është që kur as njerë s'ka pas problem njerëzit me zveti. Kur as njerë, me 2 ajetet Kuranit. E ju keni shkujt 7 volume edhe prapë se prapë keni problemi me zveti në darje në pasunis në formën të cilë e bëni gjykatët e juaja. Ashtu është atë na, ku do kohë më bo që shkon, kjo ndarje cilën e ka bo në mendja njeriut, e cilë nuk i afron njeriut knatësi rahati, qoftë edhe në këtë pikë. Të ndodhe njëni prej sahabëve, pak para se me vdek, ju lutë Allahu t'i bënte dua Zotit që Allahu t'i aqeli rrugën se si me nda pasunin e vetë, kish pas fmi, kish pas pasuri, deri sa pejgamberi sa sram shkoj e vizitoj ato në atë gjendje. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi tha ja Rasulullah, fa unë tha po vdes, po e kom tha një halë, një dertë malë. Tha si të të bëhet ndarja pasurisë. Unë tha po vdes, unë e di që në momenti që vdes unë, fmit e mi, nuk i temë më vlasni e motra me zveti, do të prishin krejt, shka ku i pasuris, si kafsht e egra që shvrapojt mas pres, për me hangër, tha që ashtu kanë me vrapu mas pasuris, tha unë nuk di, tha si të ndaj, tha nuk di, ja Rasulullah, kom dert të shumë, e për nga bela sa sram ende pa dalë për i shpijës ti, zbritën ajetit e Kur'anit, lidhje me trashëgimin, se si duhet ndajt pasuria, e që sot, e deri në këtë dit ajo është prezente të muslimanët ka qenë kurse të na sot është vetëm në liber të na është vetëm në liber edhe na e majmë islamin atë që ca e majmë islamin sa që i pate sa i pate djem i pate sa i pate sa vajza a kemi nu dë njëherë se edhe atë në qikave tua i takon në hisë dë njëherë atë në motrave tua i takon ja motra ma kalon në hisën që e me artë e vlavi që që farë interesja ja a e me pas i se marrë të vlavi njësër në të panë kështë ke islam është ta? Ja ke nuk e islam se cilës i takon hisja e vetë duhet të ndahet momentin kur vdes baba ja kur do në djem nuk u zonë ndahet pasurija kur do në djem a bo të nga ka pa të ashtu ho gjatit të ki bo pa të unë kanë dohë kje të kejtë kanë dohë kje në momentin kur vdes baba të ndahet, ndahet pasurija e jo në momentin kur do në djem baba ala pas të 5 vjetë, 60 vjetë si ka bu ala, pëndojmë nga baba pasënin. Pëndojmë, cilë pasënin? Pa e jemi është be. Ajo është e babës. Ku ki drejti me nda ato? Me cilin shëriat? Jo të islamit. Të islamit jo. Islamit jo nuk e jetë. Qëka ndodhe në kohën e Omerit? Shkoj njoni të Omeri, të pengambetë sa më falni, gjali Omerit ka qenë. Tha Allah e tha, e Rasulullah, baba jemë tha për malip tha kalin. Omeri, ja? Tha pse? Tha unë e blejta për qef temi, tha babës për i pëlqen, Omerit për i pëlqen. Tha për ma merë, a unë thajmë të jetu në shpinë veti. A i kishme nuk qështo, si na. Për nga mele samë, tha i kujtja ti, tha. I Omerit. Tha ti, edhe pasunia jote, ke që ka ke ndorë, tha është e babës tanë. Dersë të tjetë baba gjallë, a e ndanë që qdo e. Baba nuk menon, kur kesh për ty? Po ama ti mund të shme nuk kesh për antar tjerë familjes, edhe bën ndaren mu qishki qefti. Duke i lanë të qjerët, pa kur gjo heq, edhe masanena. Pa kemi bëni farisamin, po nuk e di çfarë islami kemi. Jo, islami shumë i mirë është, po ne nuk kemi duke e mbajtë. Apo po e mbajmë vetëm në ato pjesë kur neve po na konvenon apo po na ka hije me majt, sepse këtu në vërtetë islami nuk po na pengon, a vërtetë islami është zgjidhja çdo gjëje. Po duhet pyetet çdo palë se si e shihni ju zgjidhjen e kësaj. E islami këta këtu i ka pa. Por vetëm ne duhet i pranojmë ato. Elusim Allahu subhanehu ve te ala, që të na razinë edhe gjithë veprat e besimtarëve. Elusim Allahu subhanehu ve te ala, të na falë.